kush e financoj, kush ja dha paret. Nëse Milaimi, prapët marrë ty si shembull, e ka gjetë një të dashur të bukur, ju keni mumbur me to. Wow, bro, bravo, Atena. Ska, jo. Është e dhëmshme për gjinin ton, ku në qoftë se Milaimi e ka hap një biznes, ylli shkon edhe Eduard Trokit. Edhe mburët, nëse Jehona hap një biznes, automatikisht ki me thonë, kush e financoj, kush ja dha paret, edhe mu po më dhimet... Ka në ko për mas. Bravo, mu po më dhimet... Kjo Jehona faqe që për të prej, kjo ka njëse dhe tek meshkujt kohën e fundit. Beson, okej, ndoshta nuk jo më ndjeni, mirë, po te na... Te femrat është në sidomos në Kosovë, kohën e fundit, do me thonë, atë petkun e ndyt jemi të jadhon ma te për na vetë gjinis tonë, bukurse. Nëse Milaimi, prapët marrë ty si shembull, e ka gjetë një të dashur të bukur, ju keni mumbur me to. Wow, bro, bravo, Atena. Ska, jo, molet e... Qërën si kuptoj pëse du të me pas diçka të keqe në faktin që nëse ty një i dashur ose një partneri jutit të ndimon me hap një biznes ose ndimon diçka ma shumë e pas për karierën tonë ose për punën ose që dë qoftë. Qa ka të keqe këto të ke funit? Ose... Po, Jehona po dhëtë që ka para gjykime ose shumë kënë gjaonash, ka e hopi, ka e murri, ka e bombë. Po, që ata po thëmë pëse du të më konsideru se diçka e keqe të ke funit. Teoritë e konspiracionit janë ma shumë rrëth femra. Mendoj që janë disa femra që i kanë bon që të mënyrat këqia, tash nuk po flasë me emra kush qështek, edhe tash t'i ki plot femra tjera që i bojnë mënyrat mira dhe përsosura, gjo që para gjykohen kinë se i kanë bu sikur që ato tjerat, po sështë e drejt kjo aspat. Nuk është e drejt aspat. Ideja ke të barazia, se te jo, edhe në qoftë se ti e i martum, edhe e ki një të dashur, më falë, shoku të nuk i interesant, po a i mburët me ty. Ja, këtu nuk pajtoj me ty. Shoku të ti na interesant, të që se kam edhe une. Ose ndojnë bashkë. A që përshë? Jo, unë jam ka folim në njërë sarkazme, sepse a është etike, jo, së është etike. Jo, nuk kemi të normal, në ata shemi të... Në qoftë se për i paragjikojmë të këfemra pëse ka një dashur, atër nuk është etike edhe një mashull me pas një dashur. Edhe pëse është i kryum syri i mashull dhe mësë me koni unë gjatë gjithë kohës, po etike nuk është as pak, edhe gjotë që nuk i ri këti parimi mbrapa, sepse nëse atër kemi me paragjikun një femën,